Mirë mëngjesi. Mirë se erdhët në program në këtë ditë me shi. Po do vinte shiu tani se. Do vinte shiu. Ai kam mirë bëri sot, po nesër jo. Po edhe nesër ke. Jo edhe nesër, po pas nesër. Edhe pas nesër. Është ente, është ente. Mirë mëngjes. Miq, mirë se erdhët dhe sot në program. Shpresoj të jeni zgjuar mirë, ta keni nisur mbar ditën me plot energji pozitive. Pasi kafën e parë keni pirë me wake up, tashmë të dytën dihet. Dihet destinacioni në shtëpinë tonë të dashur, kafën e dytë Lori Kafe. Ju shijon më shumë, më besoni, me gjitha recetat që ne do realizojmë, me këshilla, me të ftuar, me informacione, gjithçka çfarë ne përgatisim me plot dashuri për të gjithë ju që zgjidhni të kaloni paraditën tuaj me ne deri në orën 12:45. Zonjat e mia të bukura janë 12 tash apo 11:45? 11:45. Zonjat e mia të bukura si jeni? Yll fare. Mirë. Mirë. Këndshëm. Kemi qenë mirë, po tishim gjumë akoma, po mirje. Sot me zori jemi zgjuar. Po është periudha, është periudha. Është periudha tani, po nuk duhet qajemi se kjo do jetë tani, derisa të vi pranvera këtë punë kemi, kështu që kot të qajemi. Imagjinoni sikur të ishit në orarin e wake up për shembull. Ata janë heroj vërtet. Ai është mësuar. Ata ishin mësuar vërtet, vërtet është kjo. Shiu ka rënë, bashkë me shiun fillojnë edhe ftohen pak edhe uli janë ulur temperaturat, tashmë në mëngjes është freskët edhe në darkë është freskët, lagështia bën të vetën dhe ne duhet të mbrohemi, ne nisim kështu se në fund fundit këshillat, po këshillat janë shumë të rëndësishme në këtë program, kështu që gjithmonë e nisim programin me këshilla dhe këshilla jone për hershme për të mbrojtur nga griprat, nga virozat, për rritjen e imunitetit është gjithmonë vitamina C500 me zinc dhe D3. Nga Fortex, nuk duhet ju mungoj në këtë periudhë të ndryshimit të temperaturave, të lagështirës, së tepërt në ajër, në kohë shirash, pa dhe në ditë të tjera me thënë të drejten, se është mirë t'i bëni një hyzmet të madhë trupit tuaj, duke ruajtur ato imunitetin, vitaminat e trupit, të gjitha mineralet të cilat ju nevojiten për një luftë të madhë ndaj virozave, kështu që zgjidhja është gjithmonë vitamina C500 me zinc dhe D3, është vërtet muskuloze, na mbron vërtet. Mirë, thënë kjo, kemi ditë botërore. I kemi sa ditë botërore. Është dita botërore e diabetit, sot. Ose le ta themi e ngritjes, ose kundër diabetit, nëse mund ta quajmë, po kështu quhet tekstualisht, dita botërore e diabetit. Është shkëtimi i vëmendjes. Po, po. Është ko kontrollosh sheqerin. Është shumë e vërtet, është duhet kontrolluar sheqeri, duhet kontrolluar shumë të mbajtur nën kontroll, sepse diabeti për gjithë ata të cilët e vuajnë dhe fatkeqësisht ka shumë njerëz të cilët e vuajnë, edhe është ulur dhe mosha. Ka dhe shumë fëmijë me diabet. E vërtet është edhe kjo, është e tmerrshme, po duhet të ruheni shumë dhe mbi të gjitha është stili jetës ai i cili ndikon shumë, jo gjithmonë, por edhe ndikon. Ndikon shumë në shtimin e rasteve të diabetit. Kështu që ne jemi një nga ata programe që e luftojmë, që jemi kundër diabetit, se stilin e jetës e kemi krye fjalë. Sot është dita botërore e diabetit. Ruhuni, bëni ato testet, bëni gjithmonë kontrollet tuaja, se është shumë e rëndësishme. Veç kësaj, sot është dita kombëtare e rripit të sigurimit. Po. Suedezët e kanë shpikur. Bravo i qoftë. Kanë shpëtuar shumë jetë. E vërtet, po. Ne nuk e kemi patur shumë qef në shoferët shqiptar. Po, unë mua më tallin për shembull, gjë parë që unë bëja kur futesha në makinë, unë vija shumë vitën përpara. Po, se tani është ndryshe tani. Tallesh në tronosër, ishte keq që vë rripin e thosha, jo vetëm ta vë, unë ta vësh edhe ti. Patjetër. Domethënë, i imponoja të gjithë që të vinin rripin, talleshin, por më vjen shumë mirë që tani të gjithë janë ndërgjegjësuar. Fillimisht e vuan për shkak të gjobave dhe për frikën nga gjobat dhe bën shumë mirë, kështu që mirë bën frika, po në fund të ditës duhet kuptojnë që është siguri për veten e tyre, kështu që vrin rripin gjithmonë sepse vërtet shpëton jetë. Nuk dukesh bukur, nuk je më gangster, nuk je më. Të bezdisi çik, po umsohesh. Dhe un fillimisht e pata çik të vështirë kur shkova në Itali se ne ku aparte që sa kishim fillu makina tu, nuk është se jepnim makinë, kishim patent, po s'kishim makinë, le të themi. Ku shkova unë Itali që mora patentën, nuk është se atëherë të vinin, do me dhënë, kishte kontrole kaj të repta sa ka tani, flasë në vitin 94. Dhe e veje, se veje nuk kishte aman aman. Unë fillimisht nuk e veje, e kisha bezdisë, si ku më merë frymën e kuta dyun, pas e i mbirë që ishte i vogël, më kështë shkut një letër, vure rrypje dhe ma kështë një gjithë mu ke timoni. Po, të kroskoti. Vure rrypin ma, këshu ma kështë shkuj, dhe qështë atere thashtu ashtifa i me ndonë se ka halin e mamës vetë. Pa tjetër. Dhe qështë atere detyrova vetën që të ave dhe nuk e ka meq më kur. Po thoja që nuk je gangster, nuk je i fort, nuk je më i bukur, nuk je më seksi, nuk e dje tjere tjere nëse nuk vë rrypin e sigurimit për kundrazi, qytetaria dhe kujdesin da i vetës tënde,
dhe të tjerëve të bën shumë atraktiv dhe shumë më qytetar. Kështu që vjen e ripin e sigurimit. Veç kësaj, sot kemi edhe ditën kombëtare të familjes me pijama. Na fëlqen. Tani e bëjmë. E bëjmë. E bëjmë të gjithë. Unë e bëj shpesh. Tani ne e bëjmë shpesh, por nuk kemi pijama kështu të gjitha njësoj. Nuk e kemi. Jo, njësoj se kemi, me thënë të drejtën. Ne si kemi, gjithse kush ka ato që do vet. Po. Unë nuk kam pijama. Oh? Unë nuk kam pijama. Kështu? A, kështu? Po. A, kështu thosë se s'ke farë. Jo, nuk para mbaj pijama. Po çfarë mban? Pijamate? Asgjë. Kështu dhe Adilja. A, e kuptova. Thjesht t-shirt. T-shirtet mia ose t-shirtet e burrit, që i kam bërë thuaje. T-shirtet e burrit, se zakonisht ato bëhen. T-shirtet edhe kështu. Edhe kështu. Okej, shumë mirë. Nuk e para i kam qef pijamën, nuk e do të kam pijamën. Edhe sikur ma merrin frymën, po me moshën i duat. Tani më pa pijamë ajo. Ka ja 4 vjet. Është me moshë, ëh? Një me bipsë mos mban, do të fëmijët e mi nuk diskutohet, po unë të shika nga 4 vjetë nuk i eqë, zotri, du këshu pijamat aty në gjura gjure. I kam, këshu kam rështu, po. E dhe ti duhet i keshë shumë, me arusha. Me arusha, me ushqime. Ashtu, po dhe të fundit me arusha. Përgjësisht. Unë me arusha bleva të fundit. Jo, jo, unë përgjësisht i kam kështu me ushqime. Gjërat të cilat nuk i ha dot në jetë, gjoj që prind i vendos në për trup për ti kujtuar. Mirë, veç kësaj është edhe dita kombëtare e kastravecave turshi. Pickles, si quhet. Jo, jo, amerikane. Amerikanët e kanë këtë. Amerikanët që duan kështu festa. Hajt. Mirë. Kastravecat turshin nuk janë keq. Jo, mirë. Shumë mirë janë. Mirë janë. Nga gjitha turshit, mua kastravecat turshin pëlqejnë më shumë ti dhe lakra. Ma jo, mua m'pëlqejnë edhe kokoxharet. Edhe lakrat m'pëlqejnë gjitha, po që. Unë edhe patëllxhanin e kam qenë siç u bënte dikur, që e bënin dikur atona, po. Po mirë. Tash si ja, si pëlqejnë. Babe, bëdhe unë një përro. Mirë, mos mbasim kohë, por t'i dhemi me njëherë në... Recetat. Në receta, në gatim. Në që do bëmi gjithë veçanë që... Ha, njëherë, që do bëmi... Do bëmi halvën me akullore, sot, po. Halvë me akullore... Pra, do bëmi halvë të ftotë. Halvë të ftotë. Si është ajo, që i ka halvë ftotë? Halvë ftotë, e, ka pas përdo shumë amim, halvë ftotë. Halvë ftotë, kur nuk është gjë, pra, kur nuk të ndimondi, kur është tjere tjere. Ska sy për qabit. E, që ka halvë ftotë. Po, kjo është halvë ftotë për kokë të halvës. Se ishte si kjo? Do t'a bëjmë me miel ermik ose semolino që e quajmë edhe do t'a mbushim pas e me akullore. Si është farë se halva gjallë për miel do dhe uje sheqer, po ne do t'a mbushim dhe me akullore dhe si për do t'jedhim pak nga këto fëstëkët që ne i kemi nga palma. Tani, halva nuk bëhet gjithmonë për vaki, bëhet dhe për festa, bëhet dhe për kokër qepit, si që do e bëjmë nësot. Ka shkuar mëndja ne është... Ka shkuar mëndja? Ta dishti se e bëj halvun. Shtu që mos e nga troni. Veç kësaj që do gatuajmë? Nësa receta e dy do bëjmë makarona, do t'i bëjmë me ton, me kaperi, me aqugë, aliqë, si që e ndjusë. Aqugë. Pa, aqugë. Do bëjmë receta dy të kjo do jedëm, dhe me speca që i kam pjekur në furë që më parë. Oke, fantastike, shumë të mira janë. Ndërko, në pjesën e 3-4 të vjen një mik, një gazetar, një shkrimtar, një apasionuar pas letërsis, një personalitet, në kell Demi do jetë me në nësot në studio, në pjesën e 34-t. Keli është, tani unë kam konflikt interesi, se kemi punuar bashkë më përpara, kështu që... Po pse është konflikt, është konflikt interesi fare, po kam përshtypjen ashtu si që e njeh ti nga afër, ashtu e njeh edhe e perceptone edhe publiku, kam përshtypjen, po është një personazh jashtëzakonshëm, është një njeri jashtëzakonshëm, është një gazetar sigurisht me vlera, ka shumë vite... Nuk ka njëri që nuk e njeh Keli. Sigurisht që është një autor i shkëlqyer po ashtu, me shumë botime dhe ka edhe një tëri për cilën flasim në fund, e Irën nga Qielli, por ka edhe një pasion të përbashkët me këtë tryezën. Po, ai gatuan. Po jo gatuan. Po super gatuan. Keli nuk mund të them gatuan. Keli është shef. Ekspert si gatimit. Ekspert, është shef. Dhe më thonë, është një nga ata persona të cilët gatimin e kanë antistres, pasion të madhi, ri, është nga ata njërës që bënë salsat vetë. Pra dhe ka të qetësinë e madhe shofë, gatuan, kur bënë ato pazartë, është ka që qetë, shu që... Sigurisht që edhe gatimet e ti janë pastaj e për cilën edhe këtë ditë. Ne do t'a fusim në kuzhinë sot, por do t'a provojmë... Nuk jetë e vështirë për të. Ja, ja, sigurisht. Se është në habitatin e ti. është në habitatin e vetë, por nuk e ditë e brumra, sa është më shumë të mishrat e të këto gjërat. Tua? Pra ndaj unë e kam futur sot, që ajtë nga bëj pak brumë. Sot Keldemi do të regoj se si bën brumin e bërekut. Okej. Aja dela se adel dotë.
Kështu që do ta shohim në fund. Vërtet është një pjesë për tu parë, për tu ndjekur.